Dritura golli, nën Shqipëri, më lër të bie në prehrin tënd të ngrohtë, o hallemadhja ime shekullore, të puth duart e tua më të mirat në botë, i ngazëllyer të hesht, me heshtje foshnjore. Duart e tua që u regjin nga puna dhe gishtërinjt që zun kallo nga këmbëzët e dyfegve, dhe supet që u varën nga xhokja e nga guna, dhe mesin që u hollua nga gjerdanët e fishekve, dhe ballin që u rudh e u lërua nga mendimi, dhe bebin e syrit që u mpreh nga shënjestra, dhe këmbët që u zmadhuan nga ecja mundimi, dhe qerpikët që u dogjen nga baruti në shkrepa. Ti syt lanë në mëngjes me ujin e krojeve të maleve, ti lërët lemon në mëngjes me shkumën e deteve, ti faqen fshin me peshqirin e madh të livadheve, ti flokët lyen me lëngun e luleve të bjeshkëve dhe çdo mëngjes bëhesh më e re dhe përze zhubra e rrudha. Ne rrim në prehrin tënd, e dorën na shkon në flok, thinjët na fshin, kur gjunjët dhembin nga udha. Lodhje na heq, kur zgjuar na tretesh mbi kokë. Qëndroj pranë teje, ja tek më ke, në krahët e tua mua, birin tënd, shëmbëllimin e qenjes tënde, atë që tha, sa hapi syt në djep, të dua, dhe fjalën e peshës së rënd, e ruajtën malet e rënd. Gjithë dashurit për nënat që janë e do vinë, në prehrin tënd të madh i kam vënë. Gjithë dashurit për gratë, për shokët e miqt, ti kam sjell, ti ngrohesh, o nën. Jeton dashuria për ty se birin tënd se thau civilizimi, se thau shekulli atomit dhe i zbritjes në hën. Në buzët e plasura si u vyshk belbëzimi foshnjes që përgjërohet për nën. Biri yt e di të ulet në sofrën që shtrojnë fshatarët në borë, siç ulet në banketet që shtrojnë kryeministrat. Biri yt di të hyjë në laboratorin termobërthamor, siç hyn në arën ku zgjatin mustaqet misrat. Çdo gjë që më dhe trashëgim e kam mbajtur, kudo që kam shkuar, kudo që kam vajtur. Poezi nga Dritura Golli. I falenderit për vëmendjen dhe mirupafshim në poezi të tjera.